Skema është e qartë. Alked Hyseni ka siguruar pronën nga një arrestuar vitin e kaluar për falsifikimin e dokumentave, në kohën kur Hyseni drejtonte task force-ën për pronat e bregut në jug. Pra Alked Hyseni e dinte konfliktin për këtë pronë, por sërish e bleu pronën e tjetërsuar me dokumentat falsifikuara për më shumë se 200 milion lekë. Më pas pronën ja kaloi një firme që siç rezulton nga dokumentat është firma e babait të tij. Por që skemat përfundonte me sukses dhe toka bujësore të mos mbillej me ullinj, por me beton, Edi Rama ja dha miku të tij Gon Papuli leje për të ndërtuar në tokën e grabitur prej ish shefit të task force-s për pronat në jug, për të ndërtuar në tokën e grabitur beton dhe jo ullinj. Përfitues nga ndërtimi do të jenë me letra Gon Papuli dhe Alked Hyseni.